Vasil Bici nuk do të jetë më trajneri i Vllaznisë. Krejt papritur, dje në mesditë stafi drejtues i klubit e ka larguar Vasil Bicin dhe skuadra është tërvitur nga një emër i ri, 36 vjeçari Artan Bushati. Bashkë me Bicin, ka lënë Vllaznisë edhe ndihmësi i tij Luan Vukatana. Motivet e largimit ende nuk dihen me saktësi, por versioni i parë dhe i vetëm ka qenë se Bicit i ka përfunduar kontrata një vjeçare me klubin. Kështu me njëherë pas përfundimit të kampionatit, humbjes së titullit kampion nga Shkodranët, pikërisht në javët e fundit të kampionatit, Vllaznia ndryshon drejtimin teknik, kur të shtunën ajo do të luajë në Tiranë në finalen e Kupës së Shqipërisë dhe në stolin e saj, për herë të parë do të jetë Artan Bushati, trajner i sapo zgjedhur i klubit.